Vllaznia, këtë vit na çuditi të gjithë me të fillim kampionati, mënyrë shkëputja që pati. Lalo, kjo është e mirë asaj shkëputje. Edhe me lojë, edhe me lojë. Shiko, përveç lojës frymës, sigurisht Vllaznia me Tiranën, po ta kishte stadiumin plot, nuk mund të shkonte ashtu rezultati. Ajo skuadër thashë që Vllaznia nuk ka asnjë yll brenda. Por ajo skuadër mesatare, po të ketë dhe ndihmën e tifozlikut Shkodran, që ne dimë gjithë se çfarë përfaqëson, do të padyshim që mund të kishte shumë pikë më shumë se sa ka. Por të mos harojmë, në 5 ndeshjet e fundit, Vllaznia është skuadra, domethënë mbas Apollonisë, që është në fund të Skënderbeut, ajo skuadra e tretë që ka qenë më dobët, ka marrë vetëm 5 pikë, kur Partizani ka marrë 11, 12 ka marrë Laçi, 13 fare, 10 ka marrë Teuta, pra një kjo. E dyta, kjo pjesa që thash, kjo pjesa e administrimit të Vllaznisë, pavarësisht se entuziazmi që kanë tifozët atje, duam të ta kalojmë, por dalja në ankande e klubit në datën 9, fakti që klubi dhe jo vetëm Vllaznia, dhe këtë do ta them për gjithë këtu vite kioska që tha pak më parë Gzimi, po thoj gjitha klubet tona janë piramid, janë klube piramid, që fshehin vazhdimisht borxhet dhe që shteti bën herë ja u kërkon, herë ja u kërkon. Pra, del nga ka një klub, klubi më i vjetër i Shqipërisë, që ka një vlerë vetëm 57 milion lekë të reja, kaq do të nxjerrin nga. Pra, 102 vjet histori ka bërë datën 16 shkurt ai klub. Ka marrë 9, ka dalë 9 herë kampion i Shqipërisë dhe është për herë 10 pretendent dhe ka një vlerë që duket fare minimale. Dhe ndërkohë ka një borx prej gati 1,5 milionë euro. Pra ai që do blej Vllaznin duhet të blej bashkë edhe borxhin prej 1,5 milionë euro. Tani e gjithë kjo situatë se ka ca përgjegjës atje. Dhe ata që e kanë krijuar këtë borxh, mos pasurohet tek sinjalet. Pra, dhe kjo sigurisht kërën problem. Dhe data 9 unë e quaj të rëndësishme, unë besoj që nuk është aq e lehtë për ta blerë dikush Vllaznin i vetëm, po edhe do ta shohim. Por fakti, problemi tjetër që shoh aty është që tani si mendoni që 57 milion lekë vjetra janë shumë apo pak? Pak. Po ti e merr një aktivitet që nuk gjeneron asnjë lekë. Ridi, shiko, shiko çka bën Rodo, që ka vetëm humbur. Shiko çka atë bën Rodo, atë tifoz atje. Tani kjo ka rëndësi. Manush, Vllaznia është brand kombëtar. Nuk shitet një klub i zakonshëm. Kur bën dikush biznes, po të biznes po themi. Nuk e shoh. Ai patjetër që e ka dhe atë anë subjektive dhe emocionin brenda. Por në dark ose kur ulet me ata njerëzit ti të afërt, do bëj dhe një analizë se çfarë gjeneron, sa marrë gjeneron. Sa në muaj duhet të paguajnë për të, e kupton? Pra ti Manush, për mua, nëse gjen personin e dur, nëse gjen personin e dur, por ti japin lek, ky është problemi. Po flasim biznes me fare, ke kështu. Jo, ke drejt, po flet si biznes. Se bën llogari që sa 57 milion lekë. Jo, ke shumë biznes. Të lutem, 57 milion lekë të reja, ose 570 milion. O tani të dhim ka futbolli më shumë ty se mua tani, të lutem shumë. Po pikërisht mandaj po them se mund të shitet kaq pak. Ai ke gabim më burr tani, po them, nëse gjendet personi i dur, ja u kam thënë historinë. Shkuan një grup shqiptarësh dhe blejnë një klub në Zvicër. Po. Kush je i thaj? S'ka rëndësi fare vlera. Ora s'duhet fare, nuk bëjmë diskutim blerje financiare. Kush je, çfarë do bësh me klubin, çfarë projekti ke? Kjo është ideja. Pra nëse ata gjejnë personat e kompaninë e dur, personat e dur, që e duan klubin po themi. Kan buxhetin, ore, a ka mundësi të ti mbështesë financiarisht, sepse e shikoj që klubi do progresojë, do ecë përpara. Nuk ka lidhje fare. Shikoj sa e bukur është.